Mirë se erdhë të dashur shigjetarë në Letra të Rrëfejnë. Jam Diana dhe do bëjmë leximin e radhës për ju. Të dashur shigjetarë, kërkoj ndjesë. Kjo javë duket si një javë ku do të duhet të gjesh ekuilibrin mes veprimit dhe durimit. Disa gjëra po ecin shumë mirë, disa po kërkojnë më shumë kohë se sa do të dëshiroje, por në fund letra tregojnë progres. Lëvizje dhe një ndjenjë më të fortë kontrolli mbi jetën tënde. Kjo nuk është javë për të dorëzuar. Përkundrazi, është javë për të vazhduar përpara dhe edhe kur rezultatet nuk janë të menjëhershme apo duken vetëm pak, ky sukses. Ja fillon me një energji të fortë, është mbreti i shkopive. Ti e di çfarë dëshiron. Ti e di ku po shkon, dhe kjo ka rëndësi. Dhe për herë të parë pas një kohe duket sikur nuk po pret lejen e askujt për të ecur përpara. Kjo letër flet për leadership. Kjo letër flet për iniciativa, vetbesim, në punë, në projekte personale ose një vendim të rëndësishëm. Ti të jesh ai apo ajo që do ta marrësh drejtimin. Dhe sinqerisht, kjo të ri shumë mirë. Temperance, që është qëndrueshmëria. Me njëherë pas kësaj del një kujtesë e rëndësishme. Mos nxito. Mos e detyro procesin. Temperance është letër e ekuilibrit. Disa gjëra po ndërtohen në sfond edhe pse ti nuk po e shikon qartë ende. Mund të ketë një situatë ku dëshiron përgjigje tani, rezultat tani, vendim tani, por universi të thotë, edhe pak durim, dhe këtë herë durimi do të shpërblehet. Mbani mend, do të shpërblehet. 8 të monedhës, atë që folëm deri tani, flet për punë, për kushtim, për ndërtim. Duket sikur po investon kohë dhe energji në diçka që ka potencial afatgjat. Projekt, biznes, një aftësi të re, një objektiv financiar, dhe rezultatet mund të mos jenë spektakulare me njëherë, por po ndërton bazë shumë të fortë. Mos e nënvlerëso atë që po bën tani. Sepse pasaj po vjen karroca ku fillojnë lëvizjet, një situatë që ka qenë ngadalë të fillon të ecë, të lëviz, një pengesë fillon të largohet, një plan me drejtim. Kjo është letra e fitores përmes këmbguljes, jo përmes fatit, jo përmes rastësisë, por sepse ke vazhduar përpara, duke punuar, investuar, u fokusuar në një ashtu, në një situatë, në një person, në një çfarëdo që të jetë projekt. Pra, ke vazhduar përpara kur të tjerët do të kishin hequr dorë. Kjo letër shpesh sjell edhe udhëtime, lëvizje ose ndryshim ritmi, ta them kështu. Kalorësi i kupës, kjo është energji shumë e bukur, për disa shqiptarë mund të ketë një afrim, një ftesë, një bisedë sinqert, një mesazh që e prisnit. Për ata që janë në lidhje sjell më shumë butësi dhe mirëkuptim, por beqaret mund të sjell një person që vjen me energji romantike, më romantike se zakonisht. Dhe po, kjo është pak e çuditshme për një shqiptar që zakonisht ikën sapo dëgjon fjalën dramë. Dhe njeriu i varur, kjo është letra që kërkon të ndryshosh kënd vështrim. Ka një situatë që nuk po e sheh plotësisht. Jo sepse e gabim, por sepse po e sheh vetëm nga një anë. Këtë javë mund të kuptosh diçka që të bën të mendosh. Po si nuk e pash më parë, si e kam ditë, se kam kuptuar. Mos të fto me gjëra që nuk mund t'i kontrollosh. Ndrysho mënyrën se si i sheh gjërat, dhe shpesh zgjidhja del vetë. Letra Oracle për ju është flet për forcën e mbrëmshme, për vendosmërinë, do thotë energjinë mashkullore, për aftësinë për të marrë përgjegjësi për jetën tënde. Kjo javë nuk të kërkon të shpëtosh askënd, nuk të kërkon të bindësh askënd, të kërkon të qëndrosh i fortë në atë që beson, dhe të mos harrosh vlerën tënde, asnjëherë. Të dashur shigjetar, kjo është një javë ku puna dhe përpjekjet fillojnë të lëvizin në drejtimin e duhur.
një plan pra po merr formë, një situatë po ecëm përpara. Dashuria sjell afrim ose komunikim më të ngrohtë, ndërsa një ndryshim këndvështrimi do të ndihmojë të zgjidhësh një çështje që të ka lodhur. Mos u shqetëso nëse diçka nuk po ndodh me shpejtësinë që dëshironi. Ajo që po ndërton tani ka potencial të zgjasë shumë më gjatë se sa diçka që po vjen shpejt. Dhe deri në fund të javës do ndjesh qartë se po lëviz në drejtimin e duhur, shigjetar.